Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit për të nisur një javë të re. Është 8 korik sot dhe premtohet që kjo javë do jetë më e nxehtë se ajo që sapo na shkoi. Mirëmëngjes, Fabi. Do jetë një javë me të nxehtë afrikan. Me nxehtë afrikan dhe ju prezantojmë afrikanin e parë që kemi në studio. Mirëmëngjes, koleg nga Afrika e Jugut, është me origjin. Tashi që po shoh veten që jam sikur që pa imagjino parë dhe akoma një nxehtë parë. Por e rëndësishme është që ne e përballojmë, apo jo, me ti sidomos. Unë e përballoj, sepse faktikisht, koleg, mua më pëlqen kjo stin. Ç'a ndodh? Jeti për shkak të ecur në këmbë, unë ecim këmbë, dimër verë, po sidomos në verë. Po. Është një nga rrugët, është me hije, ja njerëzit, ja te hija. Ndërsa unë vetëm në trotuarin me diell dhe them faleminderit, sepse jam vetëm. Eci. Tani kjo nuk është fort dhe drejt, me gjithatë, nuk kemi që ati bëjmë. Që cili ka zgjedhje veta? Jo, to nuk janë zgjedhje. Okay, kjo tregon që kolegu ka një problem të vogël. Që problem kam atë? Me çikrikun. Të gjithë ne... E makinës? Jo, të... Dhe me, si ka mundësi që ne jemi kaq pak dhe sulmohemi kaq shumë. Pra, ju që në fillim ditës. Pa e njës tjetëri javën, pa i thënë mjë mëgjes punës, unë e ndjej veden i bullizuar. Shtu që, si shte e numëri i atyre që bullizohen punë? I demizuar i bjetë. Po, i demizuar dhe i demineralizuar, se se ka. Pra demi... E tre javë duro, kolegë, pas taj të mikishtë. Me gjatë të flasëm dhe të bëjmë që në fillim të javës patriot, sepse ne nuk jemi patriot vetëm ditën kur shqiptarët luajnë me koptarë. Ne jemi më tepër, ne i duam shqiptarët e mirë, kudo që janë, këtë e tregojmë emisionin në ABC-n e mëngjesit, i intervistojmë, i prezentojmë e kështu me radhë. Një nga profesionet më të shkëlqyera që kanë shqiptarët është skifterizmi, cili është një profesion që të paktën me artefakte e kemi të vërtetuar që në kohën e romakëve, apo jo? Po, po, po. Po mund të jetë më i hershëm, se është me pelazhe. Pra, ti ke, unë s'kam, kur ti fle, unë vjet ta marr. Po, pra kjo është. Është një parim, të më dhënë që e kemi në ADN-ën tonë kombëtare. Dhe tani do të shojmë disa bashkëadetarë tanë të cilët e kryejnë procesin e grabitjes. Ta tanët nuk janë nga ta që shkojnë surme banka, vrasin njërës dhe tjetë. Jo, që s'kemi në nga ka. Në makinë, në i shpi, dhe më gjërat... Jemi human, ke kjo pjesë, jemi human. Pra, tanët janë ta që marrin makinën. E po mirë, tani, sigurojnë. Po, pra. Se jo po është benz i vjedhur, jo është benz me gjaka, dhe më ka një historie, ajo makinë. Benz ishte? Po. Më tukë si Audi. I gjatë tjilë. Nuk ka rëndësi, makinë. E, i një marë, e? E këllut një omë shkarë. Jo, ashtë të mu dukë. Ate e ta dinë gjitha ta që kanë ndërmënd një hapë serios, Audi. Audi. Jo, kam pasur dhe s'më pëlqenë. E qarë, nuk të pëlqenë. Mercedes? Hajtë, mo. BMW? Si e njërit. Si të bëjmë gosës? Range? Range? Nese. Por, mos do nga këto? Nissan? Nissan? Mi aftot të krye punën, nuk arë. Të krye punën. Të eci. E qarë, krye punën, që krye punën. Të eci. Êshtë mëse e qarë. Kolegu ka punuar dikur dhe kamarierë, dhe kjo është për një periudhë jo të shkurtër, kolega. Për një dy vjeçare. Tek pjaca, apo jo? Një restorant shumë in të kohës. Ishte ndoshta më i njohuri në atë kohë, dhe më i shtrenjti. Kjo nuk do të thotë që ne ishim klient. Jo, aty kam njohur Kadaren. I kam shërbyer Kadaren popull. Ishte ko? Po, do më thamë, sa herë që vinte, se ishte në Francë atëherë, dhe vinte, po nga që kështë shpinë afër, aty linte gjitha këto takimet. Kam kujtime me Kadaren. A i jo me mua, se së më banë mëndë. A i tani s'ka si më banë mëndë. Jo, duke shifë të kamarierën s'uaj. A, kupto, e marrë vëshë. Po ja, bëndë e këshu, në fund farë, kjo garantësire. Po, ti të salinte, bërshishe? Nuk paguante asje. Po, i që paguante salinte. A i linte një busjeshe, në më thëmë. Pse këshu bujari, e? Jo, si shte bujari. Asë ka që bujari. Ka në qëtë tjerë. Farir? Edhe. Kod vjetra, 30 vjetë shkuar. E, pra, 30 vjetë shkuar. Por, të ka qëlluar për shumë të shpërndash, se ti ke qenë në restorant klasi, për shpërndash për shumë... Kam punuar dhe në bar. Edhe në bar. 10 krik labire në të një në kohë. Po, po me 10 rrugë, se mbi një mua më derdheshin të dyja. A, e kupto, e kupto. Pra nuk e nga ta që i mbanë. Jo, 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 nuk gudzoja.
cili është gremçi për mos të thyer një gotë, domethënë. Është ajo kapja. Kapja. Tre bira kështu më. Po pra. Jo. Si e kap domethënë me këtë gishtin e përdor si çengel. Nuk ka rëndsi se ku e kap. Si shpresoj ta çosh deri, ta çosh lëngun deri në fund. E kuptoj. Po tre gota mund t'i kapësh. Po pse e bëjmë këtë? Ja kemi një kamarier që do na mësoni se si mbahen gotat e birës. E kam pasur këtë krye kamarier. Okej, okay, se vin edhe në shtëpi për vizitë dhe t'i japësh tre gota birë. Ky do jetë nga Edin B. Jo, ja, nuk ishte Edin B. Jo, mos e thoni më, ju lutem. Edin B. Edin B. Edin B. Nuk kuptohet. Edin B. Nuk e thoni dot, duhet. Edi Bër. Edi Bër. Edi Bër. Po Edinburg, po jo. Edi Bër, do Edi Bër. Edhe e tham. Kolegu në kanë marrë madhë i kako që nuk i këtë berberi, sepse atë servis ja bën e shoqet, tashmë. Kod nuk të kam pjetur, kur shkon, ose kur vendos që të duhet qedhesh, edhe zonja jote të ndimon, flisni për futbol? Që thash e themesh bërë? Ka një pasaktësi shumë të madhe. Jam 100% autonom të kjo proces, po. Po pëse më kishe thënë që vjena jo dhe... Ishte e momentet kur ti, për shumëll, do të kërkosh, ti kërkosh ndërë. Për shumëll, që dhe gjitha, ka mësi që mos i hekorosën sot gjitha të malje, së gjitha malje të gjitha, që sa do që... Edhe bën gjoja sigur... Të përkë ti e në disa emisionet televizive. Të tipet për shumëll që vjen... O, më preve këtu të veshi! Nuk po e koroz dot se më dhen vesh, për shkak të. Pra gjë e sa aty. Prit se do merr tullac. Merë si tjetë, ka problem. Që të koroz vetë, po. E rëndësishme, është që ku shkon të këbërberi, jo të gjithë e kanë atë fatë, ne i mua betë edhe ne i qudi dhe e shetë. Po kam pas shku këtë bërberi. Ku të farë të gjojë, për shumë? Fërë mua betë është bërë, për shumë në vajzat, e parukeret, flasim për djemë, flasim Marrin e përgojnë të njërës të shpisë. Po ju, qëfar flisni? Ne flasim për vajzat. Ne flasim për dinë. A ta shpisu i marrin në përgojnë që? Po ndodhë njërë jo, ma vërë. Zakonisht flasim për futbol. Zakonisht, si regë. Për politikë. Edhe për qmimet. Qmimet, u rritë e qmimet ullë. Për femra jo. Mos t'u ngjaj se i përbëri në Vlorë që njërës vetë të thjeshtë që merë 20.000 lekë dhe vipave si ju 300 euro. Nuk u merë, u alën ata. Më kupton? Ndryshe, është ndryshe. Le të shohim çu ditë. Ëre gjithë shërbimi i bënit e përbëri ju? Po, dhe ti më thua shko tek kolegu ku shkon atje. Do të thonë ja tufa poshtë, kaq nga koka, pjesa tjetër e peti se ku. Është leshtor nga natyra, mos. Pra ju më bënit ju shumë me sy ndryshe. Ti pse? Unë qetëm në shtëpi. Unë nuk. Ne duhet mësojmë nga më të mirët nga ta që bëjnë televizion prej vërteti, jo nga këto lloj batuta të cilat me thënë të drejtën janë të mykura, nuk është se krijojnë një... Jo, e po dikur, këta që ne mësojmë sot, merrin nga batuta dhe donin batuta të këti personi këtu. Ja, kura i punon të skenarist... Lasim për 20 vite të shkuara. Pa jo, pra, në kohën kur s'kemi pas celular. Nuk është se ajo ka pas nevojë dhe në atë kohë për batuta dhe kolegut, thjesht i dha një dorë kolegut, e gjeti në dëshpërim e sipër dhe e ndimojnë. Kolegu... Jo, ajo kolegu. Kështu e diky, po, në fakt, është kjo që nditi. Me gjithë atë, ne kemi fjallën për magjinë e ekranit, apo jo? Dhe jo vetëm. Dhe të djegim një moment se si zgjidhen problemet ndryshme në një transmitim. Ose regjistrim, nuk ka rëndësi. Gjëra që ndodhin? Pa tjetër, jemi direkt. Po është Rudina dhe e përshëndesim. Nese, unë kisha ide që më thoshin për zonjën Meri. I kalon tani zirja, mund të përshëndesim, e gjithë mund. Kam qenë kolegë me zonjën Meri. Ke qenë kolegë me zonjën... Po pëse përshap, për këpë thonë e ty? Për Rudinën. Jo, jo. Po tani nuk i jarëm do, jo kolegë. Ato programe që keni bërë bashkë. Asi programe që keni bërë bashkë. Taksi rezervuar. Bushe 20 vite, do bëm 20 vjetorin. Kur? Ka 7 mua që thonë do bëm 20 vjetorin. Do bërë 20 vitojnë, do të bërë një klan, gjithë madhe e këshu? Jo, do bërë një gjë familjare këshu të vogët, dhejnë 12 me netë taksis. Do më thënë ti, Salcano dhe Rudina? Kërësorë. Kaqë. Kaqë, mund të marim në ardë bomba në që se do, se da i ka qenë. Po, po.
Po të ftuarit që keni pas në emision? Atëherë do vim, se kush do hedhë lekët? Ne do hedhëm lekët. A, mirë, unë s'po vika, pse do vika Febzio. E, po do vish edhe ti. Ka qenë shumë pak, ka qenë shumë pak. Ka qenë program shumë i mirë, por ka qenë program i jashtëzakonshëm. Ne u kemi pas zbavit, ditë shtune, ishte apo jo, dhe ishte shumë, shumë, dhe i kanë qenë kot bukra, kot thjeshta. Shumë thjeshta. Bëshim programe në televizion edhe seria A lute vetëm ditë diele. Ndërsa tani e fillojmë të premte dhe e mbarojmë të mërkur. Nuk ka ndalim. Me qëra fjala, me këtë luajmë si vjetë, këtë vitë se po bëm blerje, ka blerë Zelinski, do blerë një tjetë, apo se sjeni informuar? Do ta them pas programit sepse është konfidenciale. Është konfidenciale. Do të thonë ti vazhdon komunikim, festigjamento. Festigjamento, Mykonos, Albania. Është kolona jone 5, koleg, që Interin këtë. Si shpjegohet që Turqia u eliminua? E nuk ishte Demirali. E nuk ishte. Jo, nuk ishte me sfushorin më të mirë në botë. Do të thonë njëri që ja ka kalu dhe Toni Kroos edhe gjithë me sfushorëve Rice. Granit Xhaka është kot fare për atë, apo jo? Para Çalhanit. Lozi. Lozi për Çalhanit, se tash i Çalhanit. Po mirë tash. Shikoj, e kishin në këmb. Ai pe në fund fare dy raste shumë pastra. Tek për tek më për tjerin. Tash çfarë do më të? Emision tjetër ky. Pas pak. Përpara disa ditëve ka ndodhur një propozim shumë i veçantë, dhe që në dy ditë që kur u publikua si video, arriti mbi 3 milion shikime. Dhe bëhet fjalë për propozimin që Niko Leshi, një sipërmarrës, i bëri Gilberta Markut, e cila është infermiere në Gjermani. Ishte e inskenuar kështu. Çifti po ecte me makinë, ishte ora 1:30 e natës dhe i dalin përpara dy makina civile. Dy policë, i blokojnë rrugën dhe ngjarja ishte fiksi në film aksion. Mirë po, del që ishte thjesht ideja e Niko, i cili vetë se ishte ai që kishte përgatitur të gjithë surprizën, u emocionua dhe u blokua. Ky pse ka mbyll veshin? Si? Ky pse mbyll veshin? Nuk më pëlqen të lexojnë librin pa pa filmin. A do ta shohim? Okej, mirë. Do na shpjegojnë pas pak se si ka ndodhur ngjarja dhe problematika që dolën pas pastaj, sepse nuk ka shkuar mirë. Po normal. Okej. Na lë ta shohim. Ishte thjesht për të hequr pak publikun që pas pak jemi shumë të rëndë. Publiku iku, mbaroi, domethënë. Vlora Kastrati, to mund të thosh gjithatë, Vlora thon çfarë dësh. Atë Vlora Kastrati Shala është këngëtare e muzikës popullore, sot do na tregoj, historinë e saj dhe ato vështirësi që ka si nënë 6 fëmijëve. 3 fëmijët e parë janë veç e veç, por 3 fëmijët e fundit janë të njëjtë. Veç e veç. Kanë lindur në disa... Do këtë si mund të ndash fëmijët kështu do të në qofë. 3 fëmijët e dytë janë të njëjtë. Sa fëmijë keni? Po, unë kam dy, po i kam veç e veç. Edhe ti besoj? Po, dy kam veç e veç. Ato veç e veç kam lindur. Po. 3 fëmijët e parë janë veç e veç, po... Okej. Ishte shpjegim shumë interesant. Fantastik. Do na rrëfej jetën midis fëmijëve dhe këngës. A tha se do na rrëfej edhe pse 3 fëmijët e dytë nuk i ka veç e veç. E, po dhe këto fëmijët e dytë kanë ardhur në jetë pasi shtatzanie të padëshiruar, por që janë... Si padëshiruar? Nuk i ka dashur Vlora. Ideja është 3 janë shumë, 4 janë. Nuk quhet e pak... Jo, mbas të tretit, do më të zakonisht, nuk para e kërkon të katërtin. Dhe aji katër që që bënë, thot, a ti bëjmë një këshu, një rengë këtyre, merë dhe dy tjerë mërë. Në base rengë, unë mund të ja këtë bëjmë mjeku, sepse kur ka shkuar për të parë, si e islan këto me tre mujore. Ka shkuar për të parë bebe, një ka thënë që ke një, ka shkuar herë në dy, ti ka thënë që më falë, ti më ke një, ti ke dy, ka shkuar herë në tretë. Mirë që të shkuar herë në katër. E, se do di një katër. Mjeku, ndoshta ka nevojë për një takim me alkoolistët anonim, nuk ka mundësi. Por, Vlora është një këngëtare shumë lezetshme, është karizmatike, do na tregoj historinë e saj në mënyrën e saj që të bën për vete. Ndërsa, në pjesën e tretë nga New Yorku do të kemi Aurel Nançin, i cili është regjizor, ndërsa nga Tirana do të kemi Xhulia Musagalliu, e cila është aktore, sepse filmi Aroma e Trëndafilit të Kuq, është filmi parë shqiptar që sjell ndjenjat e dashurisë mes dy vajzave, është konkurent për shumën e parë në festivalin e fundit në Toronto. Me qartë. Dhe do flasim pak për këtë film, në fakt është hera e parë që në kinematografinë shqiptare trajtohet një temë tillë dashurimi ndaj dy vajzave. Do të thyejmë tabu nga ora 9:30. Do ta përshkruajmë pak se çfarë ka filmi. Rezulton që është hera e parë. Kemi një film tjetër shqiptar ne që se të dashurinë ndaj vajzave. Filmi me Olta Gixharin. Bolero në Jo, s'më kujtohet ti, do të pa e kam pa filmin.
Jo, se kam pa unë filmat e... Po, ka qenë një skenë, por që ishte thjesht një... Jo, po ishte raport tamam, jo një skenë. Ishte edhe personajë kryesor, dhe më thënë, vjej në qëndet vëmëndjes për seksualitetin e sajtë. Po, po, ke shumë drejtë. Do të akujtoj se për këtë vetë fjallë, se është edhe regjizori i njohë. Mirë, dhe pastaj... Dhe më pas do gatuajmë, sot kemi zjedur dy receta të thjeshta. Është djath tigani me peç, është një recetë tipike greke, që bëhet me susam, me pak mjalt. Ndërsa, fërgesa me domate dhe vesë është tipike një pjatë turke. Tani, në të dyja ja ke fut kotë. E së kam fut kotë farë. Fërgesa me domate dhe vesë është tipike e gjithë Shqipërisë mesme. Jo, në këtë mënyrë si që ka tu e thot, e kam parë që bërë në kuqinë. Kjo që në e prezentove për greke, është tipike e gjithë gjysheve tona në qamëri. Ashtu? Dhe më thënë, hajde tani të asjarojme se që ashtë. Unë i kam vërvuar në këto zona. Dhe më kjo jo që i kënë zirë është krem karamel, s'ka lidhe fare me atë që për cilën bëhet fjallë. Krem karamel? Po, po. Po jo, mërë kolegë, është djath, feta, jo, para është krem karamel. Kjo nuk është asë krem karamel, asë kjo është kur dze makina dhe del nga dritarja. Jo, kolegë, të më tjetë e historitë. Në Turqi kjo quet mene frego. Tani, ti e di që guzhina turke është një bashkim i gjithë eksperiencave të guzhinave që kanë pushtu perandoria Osmane. Po e kanë ata dhe na e kanë silë njëve. Po është një soj sigur nëse të vim këtu dhe të themi tava Elbasanit është guzhin turke, apë? Po është. Jo, po s'ka se si tjetë. Ka është. E pra, e shrajë që tha kolego, turqit kam pas vetëm buke djathë me vete. Kudo që shkonin, gjenin dhe i gjë kështu, edhe pas ta i shkruanin, registronin, edhe i bënë receta gjoja, bënë liber. Gjisezi, kur mora fotot, receta do të të rrugulloj një takim me Alfred Dalibin, e ketë nevëshme. Do thot që janë tipike shqiptare këto parashumiteve. Ama, shiko, u bazova atë e faqe që mora fotot, sepse fishin historiku në recetës. Trimërit madhe, dhe më thonë në guzhin greke, guzhin turke. E, po s'ka një gjë. Me qa duhet menojnë tani amvisat që bëjnë spec, këshu vez me domate dhe këshu? Po ti fullim gjiz, neve është tipike shqiptare, ajo s'ka i gjizo. Po ku shtaj që është tipike shqiptare me gjiz ose pa gjiz? Të zimi për fërges tani? Po jo pra tani këto turqimi, greqi, dhe më se përse kërna pysin, a keni guzhin shqiptare, jo kemi guzhin greke? Kemi tafkosi pra. Një tafkosi kemi, vetëm. Edhe balakumën. Mos më nga të smoni tafkosi. Sidomos kërë e merë balakumën, e njyën e tafkosi. Këta të pakëtën nuk kanë asi shansë të jenë grek, dhe më që e në Deep Purple. Ah, okej. Lazy Sod. Që në thot Lazy Sod? Edhe herë të lutem, eksiston? Lazy Sod. Sod? Lazy Sod, Lazy Nesër, ja, gjithë jamë, kështu do në shkoj. Êshtë Lemza, që të zetë e soda, apo ja? Oke,